Kemi dhe i mesaj tjetër nga Rejs Qiqo. Shumë bukur. Trenë Qikon është vërtet e vështirë për shkak të dimensionit të madhë që i ka qoftë në aspektin human, qoftë në aspektin profesional. Ne jemi miqë me Zhanin prej 3 dekadash. Duhet të them që a ishtë një personalitet i kompletuar. A i ka një kulturë shumë të gjërë. Zhani Qiko është simbol i edukatës, i fisnikërisë dhe i komportimit qytetarë. Kjo e bën atë të veçantë nga pikpamja njerëzore. Përsa i takon në anës profesionale, Zhani Qiko ka lënë gjurmë të mëdha shumë pozitive, kudo që drejtoi dhe punoi, si në teatrin e operës dhe të baletit, apo me orkestrën simfonike të radio-televizion shqiptar dhe orkestrën e harqeve që ai ngriti. Natyrisht, mua më ka bërë përshtypje kurdoherë. Në çdo gjë që ka bërë Zhani, ndihet delikatesa dhe eleganca, sepse maestro Zhani Qiko është një artist i kultivuar. Me që e keni Zhanin atje, dua ta përshëndes. Zhani, të uroj shumë shëndet dhe suksese në punën tuaj fizike. Faleminderit.